Kjo e premte shënoi dhe ditën e parë të muajit të shenjtë të Ramazanit që kremtohet nga besimtarët musliman. Agjërimi këtij muaji këtë vit vjen me një atmosferë ndryshe. Situata e vështirë me COVID-19 ka prekur edhe shtëpitë e Zotit, siç janë xhamit, të cilat sot ofrojnë një panoramë të trisht, edhe pse ka trokitur muaji i shenjtë i Ramazanit, me besimtarët, të cilët prej pak javësh e kanë të pamundur të praktikojnë fenë e tyre pikërisht në këto ambiente. Report televizion ishte këtë ditë të parë të Ramazanit në dy prej xhamive më të mëdha në kryeqytet, ato të medreses dhe xhamin Xhura, ku imamët respektiv të tyre shpjeguan mënyrën se si besimtarët do të kryen ritualet fetare. Ritet fetare që do të kryen gjatë muajit të Ramazanit do të kryen individualisht nëpër shtëpiat e secilit. Pra, xhamia do të jenë të mbyllura dhe besimtarët namazin e teravive do ta falin në shtëpinë e tyre. Sot që kemi filluar Ramazanin, në iftarët do t'i bëjmë në përshpia tona, në familje tona, do lutemi të gjithë bashku në familje, faljen e teravijut do bëjmë në përshpi, inshallah dash Zoti, shpresojmë Zoti t'i pranoj njësoj si që kemi pas bërë gjithë bashkarisht. Por si është përjetimi i muslimanve që këtë muaj të begat, lutjet dhe adhurimet ndaj Zotit nuk do t'i kryen si vitet e më parshme? Ne, si besimtar, e vuajmë shumë, pra që ky muaj ka ardhur ndryshe nga muajt e tjerë, por gjithsesi, ne duhet ta shfrytëzojmë këtë muaj ashtu siç ai e meriton. Mungesa e kësaj atmosfere duket diçka domethënë pa imagjinueshme për gjithë secilin prej nesh, ka besimtarë të cilët vinë në xhami dhe nuk e përballojnë dot nga ana shpirtërore, po themi. Kjo situatë ka qenë vetëm në kohën kur s'ka qenë e lejuar domethënë ushtrimi i fesë. Në fund, nuk mund të mungonte edhe një mesazh nga dy imamët drejtuar besimtarve. Nuk duhet që të mërzitemi dhe të pikëllohemi. Nëse për momentin dyert e xhamive janë të mbyllura, dyert e mëshirës Zotit nuk mbyllen asnjëherë. Dyert e parajsës me ardhjën e Ramazanit janë hapur, kështu që të gjithë të lutemi. Këtu edhe këtë vit, edhe pse ka ardhur ndryshe në një situatë të vështirë, përsëri ne duhet të bëjmë përgatitjet dhe t'i drejtohemi Zotit me lutje tona që Zoti ta largoj sa më shpejt këtë situatë në cilin gjendemi. Ramazani njihet si muaj i sakrificës. Në këtë muaj besimtarët musliman ndërpresin ushqimin e pijen duke filluar nga nisja e agimit deri në perëndim të diellit. Përveç vlerave shpirtërore e morale, agjërimi i këtij muaji të shenjtë ka gjithashtu dhe një vlerë shoqërore shumë të madhe, ato të bashkimit të njerëzve mes tyre dhe kontributit për ata që kanë nevojë.